Sot kam zgjedhur një mesazh për të gjithë ata që sillen për herë me edukat, por që njerëzit nuk i vlerësojnë. I dërguari i Allahut, profeti Muhammed alayhi salatu wassalam ka thënë: "Un i garantoj një shtëpi në qoshet e xhenetit atij që braktis grindjen edhe pse ka të drejtë. Dhe i garantoj një shtëpi në mes të xhenetit atij që braktis gënjeshtrën edhe kur bën shaka. Dhe i garantoj një shtëpi në xhenetet më të larta atij që ka moral dhe sjellje të mirë."